Pas të odgovaraj, ne ka vam bu... Një prej kundërshtarëve të pakt politik të presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, opozitari Nikola Sandulović, në gjendje të rënduar shëndetësore, është liruar nga prapurgimi gjatë së hënës. Vajza e tij, Klara Sandulović, ka folur për dukagjinin, duke treguar se mbetet i palëvizshëm në anën e djathtë e me dhëmbje në stomakën në brinë të thyer. Është shumë i plagësht dhe i dobët dhe thjesht do të nevojitet shumë kohë që të rikuperohet, me terapi të shumta dhe shumë kujdes. Torturat ndaj tij erdhën pasi që Sandulović rikujtoi në rrjetet sociale vizitën e tij që kishte pasur në Prekaz, ku kishte bërë homazhe tek varrezat e familjes Jashari. Por ajo që i ndodhi Sandulovićit, duket se edhe më shumë e kanë nxitur avokatin e tij, që ka paralajmëruar një veprim të ngjashëm. Do të jem të ajnëtë në Prekaz në orën 15. Do të bëj homazhe dhe do të vendos lule tek memoriali familjes Jashari. Nuk mund të lejon një nacionalizm të tillë nga partia në pushtet në Serbi. Nuk mund të na friksojnë në këtë formë. Ne duhet të guxojmë të bëjmë gjërat në formën e duhur dhe do të tregojmë se nuk friksohemi. Klara Sandulović, vajza e politikanit serb, në emër të tij ka falendëruar të gjithë ata që ngritën zërin për rastin dhe kërkuan lirimin nga prapurgimi. Përfshirë këtu presidentin Osmani e kryeministrin Kurti, por edhe deputet britanik, Komisionin Evropian e Këshillin e BE-s. Ajo gjithashtu ka përmendur se gjatë kohës së babai i saj ka qenë duke u torturuar. Është ballafaquar me kërcënime për vrasjen e familjes, duke shtuar se jetesa e tyre në Serbi është bërë pasigurt dhe e ka krahasuar me një sistem diktatorial. Në rastin kontradiktor të Sandulovićit, që nxiti reagime të ashpra nga komuniteti ndërkombëtar, gjyqtari Milicia Gryiq, në seancën për caktimin e masës së sigurisë, vetë kishte përmendur se po urdhëronte një muaj paraburgim, pasi që Sandulović kishte vendosur lule në varrin e një vajze shqiptare. Aleksandar Vulin, i shefi i sankcionuar i inteligjencës serbe, pretendoi se kishte dhënë urdhër për arrestimin e tij para se të jepte dorëheqje, por kjo gjërsisht u konsiderua si një lëvizje për të shfaqsuar rolin e presidentit serb, Aleksandar Vučić, në këtë rast. Opština sa suštinskim ovlašćenjima.